Hostia, po të ishim bërë. E, imagino Bledi në Prime, nëse bëllë Prime në krevat. Arbana... Bledi që po bënë posh krevatit, mund të shikojmë pak? Arbana, Arbana... atëherë unë doja të thërë, e kam gjetur të shpinë në nivele ekstreme të banalitetit, dhe vazhdo të shahë. Nga të e të mundë, Bledi. Kjo është po pise, po nga tërën personajë. Jo, Bledi do thështë, tu luhet në njel. Jo, jo, tu luhet kam rritur nivelin e debatit, Arbana. Jo, jo, të të mundë. Kam rritur nivelin e debatit, Arbana. Ti s'ke i den qëfar tensioni më kanë kryuar këtu ditën e parë që u futa. Më kanë kapur nga gryka dhe më kanë dyllë grykën. Asë një së kanë rritë. Dy ditë më vonë, Bledi, dy. Ndërkohë nga anë tjetër, po Luis, ti ke komente, parazit! Yeah, parazit! Sa do e të vindë në i zarë fizit, sonë për? Si? Sa do e të vindë në i zarë fizit, tani? Për sonë. S'kemi bëgjë për zarë fizit? Që kemi bëgjë? Zarë të kujqë, për shumë. Po, qëfar? Zarë fi kujqë është avantash, ose... E di, po kush, qëfar? Po, di, po vdes i... Ka... Po vdes për e të pandore, të mbarë e fare. E dhun, po vdes për një zarë të zi. Me zi po pres vi një zarë të zi. Ku që është aty? Qëtëtori bled. O jërë, pa hajte nga dilë të përbalë, se nuk kjo mërë... Ti më dhe kurizin. Atërë, mësë që në të ardhmen duhet robotizohen dhe moderatorët. Robotat janë super robot, ku se vëtë që kanë kundra robotave. Duhet robotizohen absolutisht moderatorët, absolutisht. Bëhen bukra, perfekte. Edhe jo fjallë shumë. Edhe jo fjallë shumë. Pashë. Pa emocione, të ndjerësh. Jo i natë personale. As një natë personale, as një... Edhe modelet do të robotizohen. Modelet po e bo. Ato janë të parët? Ato janë të parët. Modelet. Këto të Instagramit. Robota gjithë. Robota? Si ku që ndryshimi ka me ato tani dhe robota. Një soj. Ska fare më të ndryshimi. 1% ndryshim. Pike emocione s'kanë. Pike më përë. Silikon.